Nuk hoqi dorë kur nga premtimi që i bëri vetës. Nuk e rrëzuan as sfidat e pengesat që i dalën rrugës. Besimi dhe forca i dhanë Shkodranit atë që synonte në jetë. Shkodrani ka kryer praktikën 3 mujore në komunën e Istogut. Shkodranit i është mbuluar pagesë mujore prej 150 euro nga projekti fuqizimi dhe punësimi i të rinjëve, grave dhe grupeve tjera të cenueshme në 5 komunat e Kosovës, financuar nga Bashkimi Evropian dhe zbatuar nga Syri i Vizionit në partneritet me The Balkan Forum dhe komunën e Istogut. Pas fatin që jetëm ka sfidu me atë që në kam po, atë nuk kam hek duras njerën nga qëllimi që kam pas me përfundu shkollën dhe ja kam marrit asaj që kam pas pengesa, dhe pse kam pas pengesa, falë Zotit që ndimis mesve dhe kam marrit me realizu ato që kam desht. Punën e ka me palë dhe kjo jep shumë vullnet e knatësi. Lëshimi i dokumentit për taksat komunale për regjistrimin e automjeteve është puna e përditshme që ai bën. Po në fillojnë në ora 8 në nxes, mbarojnë në ora 3 në zite. Shumë e kaloj një shumë edhe me palë edhe me zërtartë dhe që më kam pritë shumë mirë edhe më bojnë mundi mirë. Jem ambientu këtë më këtë. Se rrëjthim më ka mundësu që unë t'jem të ambientuëm këtë, t'jem vetë vetë janë një farë mire, dhe këm gjithë vetë janë këtë shumë mirë. I diplomuar në fakultetin juridik nuk mund të gjenë të punë. A i falenderon shumë Bashkimin Evropian, organizatën Syri i Vizionit dhe komunën e Istogut, që i mundësuan të realizoj ëndrën e kahmotshme. Nuk jem ndalë asë njerë duke i kërkuar drejtët e mija. Edhe kam pas më mitë në kur, kam thonë, nuk përbëj, kam ose nuk banën me vazhdu më tuti, se s'pëm përfilet fjalla jam dhe, po prapë se prapë, kum vazhdu dhe nuk jam nalë, aso i që kum pas qëllim. Zyra e Bashkimit Evropian në Kosovë është mbështetësi kryesor financiar në këtë projekt, duke përkrahur projektin me 85% ose 276.607 euro të vlerës së përgjithshme të projektit prej 325.420 euro. Promovimi i rritjes ekonomike dhe koezionit social vjen në shumë forma. Një nga ato është përfshirja personave me aftësi të kufizuara në tregun e punës. Mundësitë e praktikës pranë organeve të qeverisjes vendore për të rinj me aftësi të kufizuara shërben si urë lidhëse midis këtij grupi social vulnerabël dhe punësimit të tyre në të ardhmen. Vetëm në kuadër të këtij projekti kanë përfituar nga praktika 50 persona, ndërkohë që Bashkimi Evropian sfinancon aksione të ndryshme që nxisin përfshirjen e personave me aftësi të kufizuara në tregun e punës, duke kontribuar në afat të gjatë për të mos lënë asnjë person të papërfshirë. Një ndër synimet kryesore të projektit fuqizimi dhe punësimi i të rinjëve, grave dhe grupeve tjera në nevojë, është të ketë avokim të vazhdueshëm për ndryshim të politikave publike dhe të mundsojnë kushte të barabarta punësimi për të gjithë dhe luftim të çdo lloj diskriminimi për grupet në nevojë. Komuna e Pejës së bashku me komunën e Istogut dhe Klinës mbuluan 14% të buxhetit të projektit si bashkfinancim. Për rrugët personave me aftësi kufizuara, ne kemi të punësum edhe aktualisht me në komunës Istogut persona me aftësi kufizuara, dhe po mendojmë që antarmen të japim parësi që në ju që ata ta kjenë pak më të letë jetën për mes punës që bojnë në komunën Istogut, dhe t'jenë të integrum dhe t'jenë pjesë dhe zakonshme e shoqërisë në cilën ne përjetojmë. Në komunën e Istogut, më konkretisht në 52 fshatrat e tij, janë rreth 500 persona me aftësi të kufizuara. Qoftë për shembull një person është nga Rrocë, ai nuk e pengon më hin punë, kërkon se mundet të punon punën me kompjuter, pothuajse se tash këto platforma digjitale gjitha mundet me arrit një person me aftësi të kufizuara. Qoftë ka lëvizjen e kufizuara, domethënë, qoftë ja krijojnë këti kushtet, ai nuk ka më pas asnjë sfidë ose asnjë problem.
Zyra për qeverisje të mirë në kuadër të zyrës së kryeministrit e ka shpallur vitin 2022 vetë personave me aftësi të kufizuara në Republikën e Kosovës. Të drejtat e kësaj kategorie mbrohen edhe me ligjin për aftësimin dhe riaftësimin profesional dhe punësimin e personave me aftësi të kufizuara, i cili obligon institucionet të punsojnë një person me nevoja të veçanta në çdo 50 të punësuar. Shkodrani është në mesin e 324 të rinjeve që përfituan nga shumë trajnime dhe programe aftësimi që u zhvilluan në kuadër të projektit dhe tani ai ndihet i gatshëm të kontribuojë aktivisht në tregun e punës, ashtu siç ndihen edhe 23 persona të tjerë me aftësi të kufizuara që u trajnuan dhe u aftësuan për punë dhe shpresojnë se një ditë do të mund të integrohen në tregun e punës në mënyrë të barabartë dhe pa qenë të diskriminuar.